Preçi, gjithë. Ke pallati i sportit, stadionor? Sot Beni Nemes, me ca çuna. O shav, do shav, anë, hajde dhe im Laç se lu Durrësi me Laçin. Vallai me thonë drejtën dhe nuk po më qef me ardhë, se pa dhe qikë janë... Nuk janë mirë, punë, po ti shohë që kishin një notë me Shijakun ato, punë që kishin bërë sharrë një nga Laçi. E ke shë? Të më drejtën. Po jo, po, nuk kam i thash me ardhë, s'kam mundësi. Hajde, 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 u futën furgon. Furgoni ishe pa sëndile. E po mirë, hypëm atje, unë e ke ato, ke qenë ato të gomave. Gomave. Fillum ne. Forca Teuta, forca Teuta, në Thuman, në Thuman. Po, nga dalin sa, aty ka marrë vesh i ka skalp kaptinën, se se di që i ka skalp. Po është se qimro, qa? Ju qimro, the ju hekim skalp me kaptinën, o bo bo. Të kapët pajin atje, dhonë për njoni tu. Po kam ke palistë dhe Po qisha kam që më rritë dhe më krushë aty. Po në toka i pari, i dyti, i treti, unë qeshi katrin duket. Një kap njoni këtu. Hello, Thash, që ka me thash, me kënë du lashim më bërë. Ka jetë, unë kam kënë për bushati, thash, transferu plaku, ka ka qenë në Vincent, thash. Ku rrinë të shim, tham, në Paruc. Një farë Gjovalin Zefim, tham, po më thash, vlaj Nikolinit, si gjithë Gjovalina Nikolini, një farë Gjovalin Zefim, tham, më njef, po më thash, vlaj Nikolinit, Nikolin Zefim, thash, po, shko dhe shkëtëm, tham, u ikë përse shaka, kur nati i mrapa. Po shafto, ku ka shafto të që i kem sot gjuhë tuaj, o rrëtaj. Kango, rruga e riti ta kango. Si jashtë edhe mrem po janë kango. Po ti ku ishe ti kango?